Naturas. Sue e Coulter e Universite. Cottingeur. Gostada. Partitur. Zura Chetingues. Fialen Mangues. Cuxiaça. Cui more mira lule. Te jundicie. Gdolundin. Cui more amantinguit. Te crioie melodin. Ui. Scampin malin ditin. Val. Cui que mar? Cila dor estroi estratin, cutas briste que uivar? Cui more ti bertamen, te crioie botere? A thua, ga bertamen deut, na criove de ne? Cui more ti ushimin, que fares ti jeb te jet? Cui more, rënjen, trungën, të mbaj lidhur dek të vet? Cui more yllin hënën, qelin të mas bukurosh? Cu e more reze djelin, të më ngrohësh, të më mbrosh. Frymën tone, ho dhe tej, t'jam bështilje botës mbar. Syri, tim që të të sho, më thuaj, ku e ke marë? Cu e more gurin rërën, që unë të ndërtoj shtëpin? Cu e more qumësht bardhin, të ushej, të rrisë fëmin? Mendja, si vyri në kokë, të kryon të dhe mendimin. Krau, si u lidh të zogu, që të niste fluturimin. Ku e mora atë kupë, që unë vetë zemër e quaj. Ndjenjën që më lumë të ronë, ndjenjën që më bënd të vuaj. Ja, dhe loti im rëshqitur, për mbi faqe i penduar. Të kam shkelur, të kam prerë, trungun fort ta kam qëlluar. Ja, dhe lutje zgjunjëzuar. Që dhe pak ti të durosh, sa të gjejsh një fill magjie edhe shpirtra ti ndryshosh. Për mbi këtë katra orë, njerëzorja të buqas, të të rua, të të mbroj, edhe vete të mos e vras.